Qoftë lavduar Jezu Krishti, përshëndetje të dashur dëgjues, përshëndetje të gjithëve që në këto çaste jeni duke u shoqëruar me valët e Radio Maris dhe dëshirni ta lutni rozarin e shenjtë së bashku me ne. Ja paraqisim Zotit për nevojat e miqve dhe të bamirësve të Radio Maris, si edhe për ata personalisht. E lusim Zotin për miq dhe bamirësit e Radio Maris që kanë kaluar në amshim dhe kanë nevojë për lutjen tonë. E lusim Zotin për shëndetin e të gjithë të smurëve në mënyrë të veçantë për të smurit rënd dhe për ata që në ditën e sotme kanë pas kanë ose do të kenë ndër një ndërhyrje kirurgjikale. Ja paraqesim Zotit këtë lutje për se cilin jetë të cilin ju të dashur dëgjues e keni në zemrën tuaj. Dhe sikur se luti ju për një jetë të gjithë të tjerëve që i kanë në zemrë, edhe një të gjithë lutemi për një jetën tëndë në të njëjtën mënyrë dhe në të njëjtën masë. Prandaj është shumë rëndësishme që se cili prej nesh të lutet me gjithë zemër për një jetë të tjerëve, sepse në të njëjtën mënyrë, Zoti do të pranoj lutjen e tyre për ne. E falenderojmë Zotin për nënat të cilat kanë marrë iniciativën për të lutur ose për të kushtuar orarin e punës në orarin e mëshirës synore, duke kërkuar prej Zotit shëtrimin e fëmijëve të tyre. E lusim Zotin në këtë rozare që ato të jenë besnike ndaj këtij premtimi të cilin ja kanë bërë Zotit. E të bindur se Zoti e dëgjon lutjen tonë, se bashku me nënën tonë Zojën e bekuar që lutet me ne dhe për ne, po e fillojmë rozaren. Në emër të Atit, të Birit e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Besoj në hyjin. Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit të tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e ti një të vetmin Zotin ton, i cili u zon për virtyt të shpirtit shend, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në nponcin Pilat, u vu në kryq, vdi që u varos, zbriti në fer, të tretën ditë unë gjallë së vdekuri, unë gjitë në qiel, rrënë të djathë të hyjet, atit të gjithë pushtetshëm, andej du të vi për të gjykuar të gjallët të vdekurit, besoj në shpirtin shend, Kishën në shenjt katolike, shoqërinë në shenjtërve, paljen në mëkateve, në gjallin e korpit, dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qilu shëjtëroftë e mërëjtartë mbretria jote, u bavdë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jep sot, na i falë faje tona, si falim në i fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës e bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës e bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës e bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiati të Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar, Zoja bekuar nëna e hyjet. Zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qëj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Të mendojmë 5 misteret e gëzimit. Në misterin e partë të gëzimit të mendojmë, Angjëlli Gabriele për shëndeti Zojën e bekuar. Angjëlli hyri tek Maria dhe i tha, te fale mo hirë plote, mos ki frigo Mari sepse ke gjetur hirë para hyrit, ja do të mbitesh të zënë do të qitesh në dritë një djalë, e ngjitja emrin Jezus. Atëherë Maria tha, unë jam shërbëtoria e Zotit, më ndodhë si që the ti. Ati ynë që je në qilu shëjtëroftë e mërëjtartë mbretria jote, u bavdë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jep sot, na i falë faje tona, si falim ne fajtore tanë,
e mos na lër të bjem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar, Zoja bekuar nana e hyjet. Zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e dytë të gëzimit të mendojmë, Zoja e bekuar shkoi të takohet me shenjtën Elizabet. Elizabeta tha, je më e bekuar se të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i krahërorit tënd. E lumja ti që besove se do të plotësohet çka të që thënë prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin, shpirti im me harej brohorit hyjt shëlbuesit tim. Aty unë që në qilu shenjtërofte e mryt, artë mbretëria jote, u bëvd vullnesa jote si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në jepë sot, në i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjet, lutu për ne mëkatarët,
tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezuse. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezuse. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezuse. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezuse. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezuse. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezuse. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Lavdiati të Virit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar Nëna e Hyjet. Zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e tretë të gëzimit të mendojmë, Jezu Krishti lindi prej Virgjërës Mari në Betlehem. Tashti ndërsa ta po gjendëshin atje, Mari si erdi koha të lindë. Ajo lindi djalin e vetë të parë lindurin, e mështolli në shprëngenjë dhe vendosi në grashtë, sepse në bujti nuk pati vend për ta. Ati yn që je në qilë, u shetrof të emryt, artë mbretria jote, u bavë dvullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme na jep sot, na i falë faje tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Te falim i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fil të vdekjes son. Amen. Te falem i Mari, hirë plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryt i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në e hyjet, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar, Zoja bekuar nëna e hyjet. Zën pa mëkatë rrjedhshëm. O Jezusi, na i falë mëkatët tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në mistirin në katër të gëzimit të mendojmë kushtimin e Jezu Krishtit në shenjtërorën e Jerusalemit. Simon i mor Jezusin para duarsh, falenderoj hyjin e tha, tani o Zot, mund të lejosh të vdesh shërbëtorit në paqe, sepse me sytë mi e pa shëlbimin. E Marisi tha, edhe ty vet një shpat do të shporoj shpirtin. Aty unë që e në qielu shenjtërofte e mërët artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell, ashtu në tokë. Buken ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falem i Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar nëna e hyjet. Zën pa mëkatë rrjedhshëm. O Jezusi im, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në mistirin e pesë të gëzimit të mendojmë, të gjeturit e Jezu Krishtit në shenjtërorën e Jerusalemit. Maria i tha Jezusit, ç'na bërë kështu o bir? Ja yt atë dhe unë të kërkuam plot pikëllim. Ai u përgjigj, po pse më kërkuat? A nuk e dinit se më duhet të merrem me punët e atit tim? Ati ynë që je në qilu shejtërof të emrë, të artë mbretëria jote,
u bavt vullnisa ju të si në qila shtu në tokë. Bukën ton të përdiqme në jep sot, në i falë faje tona, si falim një fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne i më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjë, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe ndëruar, Zoja bekuar nëna e hyjet, Zën pa më katër jetëshëm. O Jezusi, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Të falim i mbretresh, nëna e mëshirës, jeta e mbëlsimi e shpresa jon, të falemi, ty të thrasim ne të shkretët, mbi të evës, që po fshajmë, po gjemojmë, e po qajmë, në këtë shekull plot me lotë, dekë pra pajtoria jon, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barku tëndë, pas kësaj shkretie, në e kalza, o e dhimshmja, o e buta, o e ambla, Virgjëra Mari. Amen. Një aty, një të falim i Mari për shpirtrat e miqve dhe të bamirësve të Radio Maris, që kanë kaluar në amshim dhe kanë nevojë për lutjen tonë. Ati ju në që je në qilu, shëjtërof të emre jëtartë, mbretëria jote, u bavë dhullnisa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme na jepë sot, na i falë faje tona, si falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i mëri i hirë plotë e zotim e ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar frit i barku të në Jezusi. Shëntja Marina në i hyjet, luto për ne më katarët, tashë në fjell të vdekje son. Amen. Jepu a o Zot pushimin e pasosur, dhe i shëndri drita e pambaruar, pushofshin në pace. Amen. Zoja këshillit mirë, luto për ne. Shën Jozefi, luto për ne. Shënën Tereza, luto për ne. Im Zot Vincenc Prenushi me shok martir, luto një për ne. Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit Shenjt. Amen.
Të dashur dëgjues, patet mundësi që se bashku me ne ta lutni rozarin në shenjtë. Ja paraqitem Zotit për miqtë dhe bamirësit Radio Maris dhe nevojat e tyre. E lutëm Zotin për miqtë dhe bamirësit Radio Maris që kanë kaluar në amshim dhe kanë nevojë për lutjen tonë. Ja paraqitem Zotit këtë rozare për shëndetin e të gjithë smurëve në mënyrë të veçantë për të smurit rend dhe për ata që në ditën e sotme kanë pas kanë ose do të kenë ndonjë ndërhyrje kirurgjikale. Ja paraqitem Zotit se cilin njet që ju e patet në zemër, e se bashku me ju edhe të gjitha njetet e dëgjuesve tjerë. E lutem Zotin që Zoti të përforcoj premtimin që ja kanë bërë Zotit nënat për të lutur ose për të kushtuar punën për shëtrimin e fëmijëve të tyre. Dëshiroj të them dëgjuesve në Angli se nuk është e mundur që me 24 të kemi mishën, sepse unë kam përcaktuar këtë ditë se e kam të vetmen të diele të mundshme që kisha pas mundësi që të shkoj atje, e atë ditë aty ku thuhet misha Shqip do të jetë për famullin krezmimi, për këtë arsye atë ditë nuk do të jetë misha dhe Father Gary, e meshtari i cili e thot mishën Shqipe për bashkëdhëtarët atje, me ka thënë se nuk është mundur që të jita jo, por jemi morë vesh me te që në kuhën e krejshmeve, unë të kemë mishën e shenjt në të dy qendrat ku thuhet misha Shqipe. Prandaj, ju që jeni duke me dëgjuar, mund t'i lajmëroni të dashurit tuaj, sepse si që kam premtuar, kam menduar se është mundur që në përfundimin e nëntorit të shkoj atje, por nuk është mundur e do të bëjmë në krejshme. Jemi morvesh me Pater Gerin dhe do të organizoj mirë këtë takim me të gjithë dëgjuesit Radio Maris, por edhe me të tjeret të cilet jetojnë në Londër dhe në rrethinat e Londrës. Duke ju falenderuar të gjithëve për lutjen dhe duke ju lënë në shoqërinë e programit Radio Maris në vazhdim, ju përshëndes, qoftë lëvduar Jezu Krishti.